krejt dynjani me thirr, pa tu i dhnu dikush apet, është e pa mundun. Edhe gjithmonë e kanë thonë këtë fjallë edhe, po pa e për jetu vetë nuk mund është me ditë, kanë thonë që gjithë ndarë sëmë ki mu korit me dikan, edhe që ashtu ishë. Po? Kështu që edhe unë kum harru, do kum harru, do s'ku mujtë mi thirë, se po flasë të kolegë të mi, ata që kanë orë falemderit, disa s'ku mujtë mi thirë krejtë, se kum pasë edhe familjen, është ma tepër i shpisë, gëzimi i shpisë, kështu që kum do, pak për familjarë, pak për... Për kolegë, kur ta martoj lumbin, kam i thirë ma shumë. Sa përvezulloj, pëse s'ke ndonësëm? Edhe shkullë t'ja kishë pritu. Ka pritu me orajtë. Jo, nuk kanë pritu, po se cili ka planet e veta. Unë i arsytoj gjithë kolegë të mi. Kom pas qef me ardhë, po... Sa brija zvjetë, se le darës më nëjë për ty. Po, qëraj, nuk e lenë, po anë, edhe unë arsytoj. Maragi kovore, drejtë që ja unë. Edhe që s'karë, krejtë paret i dojnë, valla kërkushën. Në edhe i maragi kovore. Nuk i këthen paret, po Sabria është... O Sabri? Se cili ka planet e veta, qëllimet e veta, kërkesa, dëshirat. Na kemi thirë, e kemi respektu, ta është sa mundet më ardhëm. Pra për arsytoj se puna jonë është nëse veç i ke dhonë fjallë dikuj e ki planet e tua, terminet e tua, normal që do është mi realizu, kështu që do asë ma o qef, kush ka qef, kush mundet më ardhë, bjenë, kur gjotë keqe nuk ka. Ua? Jo, vala. Edhe, unë e kom qitë një status për shërit e vellullin pytje, pytja ma e shpesh më shamë ka po, ti pëtë di, mo? Po? Pse s'full me shkurt e fejzën, unë e kom gjitë pse s'full? Po? Arsyja pse shërit e vellullin nuk full me shkurt e fejzën është që ju kërini konë me një dorsëm. Po? Te i ke kënu një struvë ma shumë të kongës, edhe shërit e... Aja, shkurt e fejzën të ka e dhënu. Për qatë? A, është e vërdit? Që bërësa, drejni që nere këmë thonë këtë mua betë dhe s'ka nevoj ma me komentu, se me të vërdit e kanë tepru edhe njerëzit edhe nuk e di me qëfar... Ke kënu ma shumë ti, të ka e dhënu. S'ka faj për të kongë? Po, jo, bre, nuk është puna mu i dhënu, se nuk te... Ndë gjo, te konga, tash po flasë mi pak seriosisht. Te konga, te arti nuk ka gjelozi. Nuk duhet me pas gjelozi. Duhet me pas lakmi edhe dëshirë. Se konga është artë, arti është dhënë ti që ta ka dhënë zoti dhe nuk mundet me ta marë kërkush, asë me ta dhënë. Kështu që nuk besoj se asë një kolegë nuk mundet me gjelozu. Mundet me lakmu ose me gjelozu në njërë pozitive. E ka bo diqka të mirë, ta boj edhe unë. Jo pse ajo e ka qëto, se pse ajo pedojnë ato ma shumë, pse mu jo. Ajo është qështje shies, e dëshires, edhe... Unë e këmë thonë sa herë, konga është si buka. Dikush e hanë kështo buken, dikush e hanë ashto. Dikush më së gjukë, dikush me... Edhe konga është që ashto është dëshirë, dikush e donë atë kongë, dikush atë kongëtarë. Kështu që nuk ka asë gjotë keqen me së kolegve, e këmë cekë kësa herë edhe prapo e them. Kjo është... Mi që zeni me pikofë, hajtë kishe? Jo, ty t'im ponuot edhe kafja. Unë nështa me qikat halës me vjetë nuk isha. Zdo të thëtë pëse s'foli me tu. Dhe më dhërë për talet edhe publikën e kuptojnë që folë, po... Jo, ta imponon edhe mua abetin puna, se cili e këqyrë ta shdalon shoqnia edhe profesioni edhe biznesi, se kjo profesioni jonë është biznes, e ti duesh me punu qka kërkohet edhe qka ti duesh me ofru, se e thjesht e ki profesion ato. E kështu që shpesht ti imponuot edhe me pikafe, edhe me dalë me nejtë, edhe me shku dikon, do shta me diken rrinë që jasë njëherë nuk të rrijet me to, po duesh me nejtë përshka këtë punës. Kështu që du të mi kuptu njerëzit punën edhe shërshmi. Më të vuj përsh kur të vejzën, në shërët e vellu në komptinë në misja. Hajde, vëllu për ti pak. Jo, po flasë për krejtë kolegë, flasën për gjithësi, se gjithë mollë,